الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Që kur ndodh fatkesia, menjen e kanë tek Allahu, tek Zoti dhe thonë Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Te Allahu jemi, tek Allahu do të kthehemi. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka njeri në këtë botë që i ndodh ndonjë fatkeqësi apo i ndodh ndonjë dëm dhe thot inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahu ka për t'ia zëvendësuar me diçka më të mirë se çfarë ka humbur. Nëse beso, nëse e beso këtë fjalë të thënë nga i burrë që sfiste nga vetja e tij, ka për të ndodhë kështu. Tregon nëna e besimtarve Ummu Seleme radiallahu ta'ala anha, kur i vdiq burri i saj Ebu Seleme radiallahu ta'ala anhu, thot shkova tek burri im i cili sapo kishte dhënë shpirt. Edhe me njëherë më shkojnë men fjala e pejgamberit alayhi salatu wasalam, që kush thot në fatkeqësi në momentin e parë, jo mbas jave, jo mbas viti, jo mbas 10 vjetësh, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa khlufni khayran minha. O Allah, ne tut jemi tek ti do të kthehemi. O Zot, na zëvendëso këtë fatkeqësi me diçka më të mirë. Pastaj tha qultu fi nafsi wa man li khayrun min Abi Salama. Thash me veten time, masi e thash këtë dua, e kush mund të jetë më i mirë në botë se sa Ebu Seleme? E po kishte më të mirë se sa Ebu Selemeja, kishte më të mirë se sa Ebu Selemeja mbi sipërfaqen e tokës. A ishte Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam. Ummu Seleme mbas disa kohësh nuk quhet më Ummu Seleme, po quhet nëna e besimtarve Ummul Mu'minin, ktheju Zotit